Unë ju falenderoj për organizimin e kësaj fushate për promovimin e prodhimit vendor, tashë 18 vite. Ne ishim bashkë para disa dite edhe në Ferizaj, me një biznes të natyrës tjetër, tashë këtu, duke qenë këtu këtë biznes që është specifik për këtë region, në Venarin këtu, Suharika, për cilën e përgëzoj, për nërën Zotin Tafaj, për kushtimin që ka pas, për gjithë këtë investime dhe për ndërtimin e një biznesi që vërtet është model. Bashkë me antarët e kabinetit jemi këtu për të dhënë këtë mbështetjen e nevojshme bizneseve, prodhimit vendor, veçanti në rastet kur ky prodhim eksportohet jashtë, siç është rasti me prodhimet e Venarisë Suharika, ku 70-80% e prodhimit del jashtë Kosovës me shënimin made in Kosova. Kjo është rëndësishme. Në kapacitetet tona jemi mundu që në këtë kohë të pandemisë të mbështesim biznesin, duke falendëru Ministrinë e Financave, Ministrën Bajrami, Zëvendës Ministrën Krasniqi që është këtu me neve, që kanë bërë gjitha aranxhimet e nevojshme për të na vënë në dispozicion fondi prej 365 milionë euro për mbështetje për biznese, për i cilës 270-80 milionë euro kemi shpërndarë deri më tash, përfshi 60 milionë euro më herët, 24 milionë në bujqësi, duke dyfishu subvencionimet për hektarë të vreshtarëve nga 1.000 në 2.000 euro, duke dyfishu edhe subvencionim për litër të verës nga 4 cent në 8 cent, dhe gjitha produktet bujqësore pa përjashtim. Gjenja është vërtet e rënd, po do t'ju qëndrojmë afer bizneseve edhe në muajt ashëm, edhe në vitin ashëm, për të i kalu këtë situatë së bashku. Si që dini, vitin ashëm ne kemë para pa dhe një bugjet për mbështetje për biznese në shumë prej 182 milion euro, dhe ajo vetëm fillimi, do të arrisim më tutje këtë shifër edhe mendimin e partnerve tonë ndërkombëtar. Jemi duke bërë përgatitje dhe unë sot po jap edhe premtim publik që ligjin për mikëmbi ekonomike do ta kalojmë javën tjetër dhe do të përmbyllet kjo çështje ku definohen të gjitha çështjet, edhe mjetet që do t'i marrë qytetarët nga kursimet e tyre, edhe një listë e ndryshimeve ligjore përfshi mundësinë për t'i shtyë obligimet tatimore, për t'i heqë ndëshkimet e nevojshme, për të rishikuar të veshën në lëndë parë të prodhimit vendor, e cila ka mbetë një çështje që duhet të adresohet, edhe ajo që po punojmë tash në përgatitjen e pakos së re fiskale gjatë muajit dhjetor bashkë me gjitha hodat ekonomike. Dhe në besoj që në mbledhën e parë ose dytë të qeverisë në janar do të miratohet kjo pako e re fiskale, ku adresohen të gjitha byrokracitë e nevojshme, gjitha çështje që e lehtësojnë të bërit të biznes. Ju përgëzoj vërtet për këtë punë, duke qenë këtu në përgëzoj gjitha bizneset që në këtë kohë të pandemisë po arrin që të përmbushin obligimet e tyre edhe të mbajnë aktivitetin biznesor, të mbajnë punëtor të punë, duke ndihmu familjet. Përgëzoj edhe kryetarin e komunës për gjithë mbështetjen që e ka dhënë gjatë kësaj periudhe, këtë ambient vërtet të mrekullueshëm të veneshtave, po edhe të biznesit këtu të prodhimit të verës dhe prodhimeve të tjera. Do t'ju qëndroj më afër bizneseve në këtë kohë të vështirë. Unë jam i bindur që pjesën e parë të vitit së bashku do të kalojmë këtë kohë të pandemisë, do t'ju kthehemi zhvillimit normal të vazhdueshëm të përbashkët. Tash e kemi vendosur një protokoll duke i marrë parasysh edhe rekomandimet e UBSH-s të organizatave tjera. Masat që kemi ndërmarrë i vlerësojmë të dielën në fund të dy javshit të parë për të parë çfarë efekti kanë pas edhe nëse duhet t'i ndryshojmë ato masa. Po do t'i vlerësojmë, do t'i shohim së bashku. Jemi duke i përfilluar gjitha udhëzimet e nevojshme. Besoj që kemi zhvilluar protokolle të qarta duke i kategorizuar komunat, aty ku do koncentrohemi është më shumë në zbatimin atyre masave. Kemi punu gjatë këtyre jave bukur shumë në riorganizimin e spitalit, një që të kryojmë kapacitetet e nevojshme për numrin e pacientëve që mund të paraqiten në spital, është përmirësuar bukur shumë edhe furnizimi me barna, stafi shëndetësor duke bërë një punë të jashtëzakonshme. Unë kam thënë gjithmonë, gjitha masat që i ndërmarrim janë bazuar në rekomandimet e profesionistëve shëndetësorë, në kuptoj dhe shqecimet e biznesve të sektorve të ndryshëm edhe i keni pa, jemi mundu që ti balansojmë edhe nevojnë që bizneset të vazhdojnë aktivitetet, më njëtë në kohë që të kujdesimi për zbatimin e të rëmasave.
Unë besoj që do të mërim një konsenzus të gjërë, sepse si që tha dhe kryetari i OKB-s, kjo është ligjë për rimëkëmbjen ekonomike i prek të gjithë qytetarë, të gjitha biznesët, të gjitha familjet pa përjashtim. Unë e kam shpreh disa herë gjatë diskutimit që kemi pas në kuvend, jam plotësisht i hapur për të pranuar rekomandime nga të gjitha grupet parlamentare pa përjashtim. Dhe unë besoj që së shpejti e përmbyllim këtë çështje. Çka nëse nuk ndodh, domethënë nuk votohet ligji për rimëkëmbje ekonomike, çka do të ndodhë me bizneset? Ligji për rimëkëmbje ekonomike do të kalojë së shpejti, do ta shihni. Faleminderit shumë kryeministër, edhe një herë për gëzime familjes, një familje me traditë shumë vjeçare në këtë lëmi. Saksisht pas diskutimeve që kemi pasur edhe bashkë drejt përkrahjes, për te kalimin e sfidave të shkaktuara nga Covid, më saksisht në mungesë të shitjes, kemi vendosë së bashku edhe me shoqatën që si vjet për te kalu sfidat e Covidit të dyfushojmë subvencionet ose të paguajmë dyherë subvencionet edhe për si përfaqet të mbjell në dreshta, pra nga 1.000 euro për hektar në 2.000 euro për hektar. Tani jemi në përfundim të pagesës së parë për gjitha subvencionet, për gjitha kulturat bujqësore dhe për blektorin dhe për akuakulturën. Dhe natyrisht në këtë sektor do paguajmë dyherë edhe subvencionin për litër të verës së prodhuar, pra fillimisht nga 4 cent për litër dhe pastaj nga 4 cent tjera, pra gjithsej 8 cent për litër të prodhuar. Duke bashkëdyzuar këtë rritje të subvencioneve, edhe me gjitha subvencionet në kuadër të pakos të rimëkëmbjes ekonomike, pra mbi 300 afërsisht 400 milion euro gjithsej për sektorin privat, jemi të bindur që kjo është një përkrahje edhe për sektorin e bujqësisë, për gjithë sektorin privat, i cili është edhe motor i zhvillimit ekonomik për vendin tonë, që t'ju ndihmojmë kompanive kosovare që te kalojmë vitin 2020 për dalë edhe më të fuqishëm në vitin 2021 për të vazhdu të të qenit konkurent edhe në tregun vendor, tregun regional, por edhe si që po dëshmon edhe kjo kompani edhe në tregun evropian. Përndaj edhe njëherë përgëzoj kompanin dhe zotohemi që zbashku edhe në vitin 2021 do vazhdojmë përkrahjen drejt këti sektori dhe drejt sektorit bujqësisë në përgjithësi. Mirë se erët në Ferrand, në fabriken më të madhe në vend, në kompleksin më të madhe të prodhimit të shumë produkteve të ndryshme, e që kjo fabrikë ka edhe eksportin e shumë shtete të Ballkanit Perëndimor dhe në Evropë. Kjo të regon se Kosova po prodhon kualitet, të regon se tregu i Kosovës është tregi vogël për prodhues vendor dhe është mirë që në kuadër të përpjekjeve të institucioneve shtetënore të Kosovës për të krijuar hapësirë më të madhe për bizneset dhe prodhuesit dhe eksportuesit e vendit, janë nënshkruar disa marrëveshje në theks të veçantë. Është rezultat i marrëveshjes në shtëpinë e bardhë mes kryeministit të Republikës dhe shtëpisë bardhë për normalizim të raporteve ekonomike, e që kjo sot po bëhet realitet. I nderuar kryeministër, ky organizim është në kuadër të javëve të biznesit kosovar 2020 si projekt i përbashkët, projekt nacional që ka të bëjë me promovimin e prodhimit vendore anën bon vendit. 18 vite kështu kemi ecë bashkë me prodhues, me biznese, me institucione, vazhdimisht bizneset kërkojnë mbështetje më të madhe, kërkojnë me nesi alianës kosovari biznesit nga institucionet shtetënore të Kosovës, por kësaj radhe, për herë të parë, kritikat janë më të vogla ka qeveria të biznesëve se sa ka parlamenti. Sot neve na vjen keq që dy marrëveshje nuk u nënshkruajnë, nuk u miratuan në kuvendin e Kosovës, e që kanë të bëjnë me zhvillim ekonomik të vendit, me ratifikim të disa marrëveshjeve që kanë të bëjnë për mbështetjen e bizneseve dhe prodhuesve. Biznesi prodhues sot, zoti Tafaj këtu, i përmendi mbështetjen, por normal që duhet të më shumë të mbështetjen prodhuesit, bizneset, ndërmarsit, sepse në kohën e pandemisë ju është kufizue shumë e drejta e tyre për të punuar aktivitetet për shkak të shëndetit publik, po në anën tjetër është ju ka kufizue edhe mundësia për mbështet biznesin në mungesë të ligjeve për cilat në kuvend nuk po kalojnë, dhe kjo neve na pengon shumë, kjo neve na nuk na bënd barabart me bizneset dhe prodhusit
ndërmarrësit e vendeve të tjera në mungesë të ligjeve. Askush nuk ka mundësi të na mbështet neve pa ligje. Dhe sot e pam në kuvendin e Kosovës se çka ndodhi dhe si nuk u miratuan ato ligje dhe nga muaj gosht dhe këndej kemi vazhdimisht mungesë të përgjegjësisë parlamentare për miratimin e ligjeve që kanë të bëjnë për ekonomi. Unë shpej rast me falendëru kryeministin e Kosovës në Republikë që ka dhënë për kraj komunës së Varrikës, jo vetëm të biznesit, por na ka dhënë për kraj shumë të mbarë infrastrukturë. Megjithëse kemi pas probleme edhe na si komunë, si çdo komunë tjetër për shkak pandemisë, po edhe ne nat mundin tonë kemi arritur diku në 300 euro në bashkëpunim me asamblen komunale të falën bizneset disa tatime, po mundohem në çdo aspekt më ndihmue, mirë po pa pas për krajin prej çevrisë nuk kemi mundësi mi kripun. Ajo që un po duam me spjegu se i thash shumicën kryeministri, është që pakuja për mbështetje sektorin privat do të vazhdoj, vitin arshëm do t'jenë mbi 200 milion euro, do të përcaktohen sakt kriteret. Një kërkesë tjetër që përmeni kryetari është brenda ligjit tash për rimëkombje ekonomike, ashtu që tha kryeministri, që në momentet që miratuhet do të shtyhet çështja e pagesave dhe nuk do të ketë mbyllje të bizneseve. Dhe lajmi tjetër i mirë është që me pakun e dytë fiskale do t'i kushtojmë rëndësi që prodhimi vendor të lirohet prej tatimit. Pra janë disa elemente të cilat janë të rëndësisë veçante dhe brenda këtij viti baza ligjore do të krijohet, do të fillojmë të implementojmë vitin 2021. Ju falenderoj për vizitën që i keni bërë ndërmarrjes Agrokosova Holding dhe Veraris Suareka, e cila ndërmarrje mirët kryesisht me prodhimin e rrushit edhe të verës. Ka investu shumë edhe në kultura tjera, si që në pëmët, perimet, në veçanti qërshia, të cilët si vjetë kemë planifiku edhe 30 hektarë të reja, mi ushtuën në si përfaqeve egzistuse. Tërmarja i ka dikun rrëth 430 hektarë vreshta egzistuse në mes vjetrave dhe të rejave, edhe prodhën dikun rreth 1 milion litra, mesatarisht 1 milion litra verë, deri tani tash si vjet e kemi rritë edhe kapacitetin. Dhe prodhimi i verës ndërmarrjes tonë për fat mirë ka filluar edhe të eksportohet në tregjet përveç në Kosovë dhe jashtë Kosovës, në tregjet e Ballkanit, tregjet evropiane. Si vjet vlen të përmendet që një treg i ri i cili ka filluar me qenë mjaft interesant përveç Shqipërisë është edhe Serbia, me cilën këtë në shtatorë kemi nënshkruar edhe një kontratë edhe për 1 milion litra eksportuar për Serbi, e cila ka koincidu edhe është ndihmu edhe nga relaksimi raporteve apo nga nënshkrimi marrëveshjes në Washington. Sot veç jem të filluën implementimin e asaj marveshje, ku cisterna ndoshta medjat kanë pas rast me po është të mbush, edhe do të vazhdojmë kështu më thonë, programin tonë edhe për mbushin e kontratës. Natyresht, ky vit nuk ka qenë vit i letë për asë kënd, asë për neve si prodhos e sidomos agrokultura, gjdo herë ka pas nevoj për mbështetjen e qeverisë, si vjetë në veçanti për arsye se mungesa e konsumit në gastronomi nga restoranta, natyresht që neve në ka ullë shqitjen edhe në ka kryuën mjaft probleme. Mujë me thonë që iniciativat e qeveris me subvencionimin e vreshta apo dyfishimin e subvencionimit, po edhe me subvencionimin e eksportit, në ka kryu një entuziazm që të synojmë, që të prodhojmë edhe ma shumë, tu prit që ky subvencionim, sidomos i eksportit, të jetë edhe ma i rëndësishëm, po mos të jetë vetëm kaq, po të vazhdojë të mbështetet rësysh se vërtet pa ndihmen, pa subvencionim agrikultura nuk mundet me pas rezultatet të cilat kishin me qenë shumë të mira edhe për vendin edhe për të hyrat që në vitën shtetit.